të ndryshme të kësaj dosje. Por, pa humbur kohë, nisim prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Arben Meçe. Mirëmbrëmje, mirëserdhe zoti Meçe. Gjithashtu kam të ftuar avokat për Parim Çaçëm. Mirëmbrëmje, mirëserdhe avokat. Mirëmbrëmje, faleminderit. Si dhe kolegun gazetar pikrisht Flogert Muça nga Lexo.pl, mirëmbrëmje, mirëserdhe Flogert. Mirëmbrëmje. Dhe Leonard Karaj, mirëmbrëmje, mirëserdhe Leonard, avokat por njëkohësisht me një kaluar gazetareske, kështu që e njeh mirë dhe botën e medias dhe e përmend jo pa qëllim e përmend sepse për herë të parë kemi një gazetar nuk e di Leonard, mban ka patur një gazetar me këtë akuzë organizatës sa kujtoi un jo. Kriminale? Jo, organizatë kriminale jo, as i bëhet fjalë. Por kjo e korrupsionit aktiv se janë dy gazetarë, ne tani nuk më vjen në mend, më vjen në mend shumë gazetarë që janë arrestuar për shkak të detyrës që ata kanë pasur, por jo që kanë qenë në kaun tjetër. Të si në rastin konkret që do thotë është një lajm i mirë apo lajm i keq? Tani po duhesh ta shikosh me syrin e një qytetari, okay, do thonë gjithë edhe këta nuk e se duhet jenë imun ndaj drejtësisë, punditës. Kurse po duhesh ta shikosh pastaj në raportin gazetaresk, për mua është lajm i keq. Deri në momentin kur ne nuk e dimë realisht çfarë ka dosja në vetvete, se sa janë të përfshirë njëri apo tjetri. Ja do shohim disa elemente dosje dhe aty do të kërkoj opinion si jurist si avokat. Nga ana imazhit pastaj është një lloj goditje për pjesën e gazetarisë, sepse të bën të lejë atë përshtypjen që tani të gjithë gazetarët do duhet më të tregojnë sa do pak të rezervuar ose nuk po them të friksuar në raport me edhe me lajmin që të transmetojnë. Kjo ka dhe të mirën e vetë, se në fund ditës dhe më thënë gjithkush pasaj që do dalin media apo në për portale, do matët dy herë dhe më thënë për të shkruar diçka të vërtet. Oke, se do të shojmë rast pas rasti, por ideja, pyetja ime është kjo, fenomeni i lidhjeve të krimit me gazetarë caktuar, është një fenomen i ri apo ka egzistuar? Në djenin time jo, për aj sa unë bajmën dhe më thënë nga vite 2000 e këtej, po flasë dhe më thënë unë nuk njof një rast që një gazetar të këtë arritur dhe më ose të pak të tjetë vënë në akuz nga prokuroria në raportet të tila si kundër është Zoti Qyno dhe Tanogja. Kështu që është një rast për të parë e për të studuar fort, nuk di për te asaj, sa po thashtë që duhet tjetë në unë shumë korekt me së fundit i si atë kanë qënë kolegë dhe ata për mua, njërës të cilët kanë qënë dhe të medjas, por me sa kemi vënë re, dhe më thënë nuk besoj se Spaku ka bërë një furtunë në gotë, sepse në fund ditës, përderi sa i ka dhënë në detyrim paraqitje, do të thotë që aty në dosje, diçka duhet ketë me pa tjetër. Oke, mirë, Flogert, një opinion për gjithëshëm, pastaj do kalojmë tek dosja? Tani, lajmi keq është. Është lajmi keq që dy kolegë dhe një farë mënyrë imazhi gazetarit shkon dhe futet në dyert e Spakut, jo për të marrë informacion, jo për të patur më shumë transparencë për publikun, por si